Ministri Brendshëm Sajmir Tahiri publikoi në rritin social Facebook masat e para që do të merren për reformimin e policisë rrugore. Tahiri shkruan se gjobat e policisë nuk do të paguhen më në dorë apo në sportele, duke nisur që nga 1 dhjetori gjobat do të paguhen vetëm në bankë dhe postë. Gjithashtu ministri shkruan se askush nuk do të lejohet të dalë shtetit pa paguar gjobat që mund të ketë të pashlyera. Tomasa pritet të komunikohen efektivet policisë në 12 qarqit e vendit. Përmes kësaj reforme synohet që të shmanget korrupsioni nëpër sportelet ku qytetarët prisnin në radhë për të paguar gjobat.